Mirë mbrëma shikues të nderuar kudo që jeni. Po e shikoni magazinën informative 55 minuta të kanalit të 3 të televizionit të vetëm publik të Kosovës. Pas përmbledhjes së shkurtër të ngjarjeve që e shënuan ditën e sotme, ju ftoj të ndjekni bisedën me musafirin ton special, historianin zotin Yusuf Bugjovi. Kosova, para, gjatë dhe pas Rambujesë është tema boshtë e mbrëmjes. Krahas musafirit në studio, do të sjellim edhe intervistën e shkurtër me gazetarin gjerman Erik Rathfelder. Qëndroni me ne. Me qëllim të kontrollit financiar ndaj institucioneve dhe luftës kundër korrupsionit, që nga sot ka nisur punën njësia për luftimin e mashtrimeve. Kjo njësi do të funksionojë në kuadër të zyrës kombëtare të auditimit. Ambasadori i SBA-ve në Kosovë, Filip Kosnet, ka bërë thirrje të skena politike për transparencë dhe llogaridhënie. Kosnet gjithashtu kërkoi nga institucionet të zbatojnë rekomandimet e auditorëve. Kryeministri Haradinaj është shprehur i gatshëm ta pezullojë taksën 100% ndaj produkteve serbe dhe bosnjake, me kusht që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të garantojnë njohjen nga Serbia brenda kufive ekzistues. Si u shpreh Haradinaj, nga Bashkimi Evropian kërkoi të ndalë kushtëzimet që po i bën Kosovës dhe ta definojë procesin e integrimit. Kryeministri u prononcua sërish për kritikat rreth punësimeve e emërimeve jo meritore, si dhe ato mbi baza familjare e përmes lidhjeve politike. Përveç AAK-s, edhe partitë e tjera po e bëjnë të njëjtën gjë, ka komentuar kritikat i pari i qeverisë Haradinaj. Grupi parlamentar i LDK-s akuzoi Ministrinë e Kulturës dhe atë të Arsimit për keq menaxhem dhe keq përdorim të detyrës. LDK akuzon qeverinë se si lejoi zhvendosjen e Ministrisë së Kulturës nga Prishtina në Prizren. Gjithashtu, përfaqësues të LDK-s kanë kritikuar mashtin për mos komunikim mes bashkun për situatën e krijuar për zëvendësimin e orëve të humbura. Lëvizja vetëvendosje ka realizuar sot një aksion para zyrës së Komisionit Qendror Zgjedhor për mosfunksionalizimin e këtij institucioni. Ata akuzojnë presidentin Thaçi për bllokimin e këtij institucioni. Sipas VV-s, bllokimi i KQZ-s ka ndikuar që 13 subjekte politike mos t'i marrin fondet shtetërore të cilat u takojnë. Ministria e Shëndetësisë ka arritur të thyejë monopolin 20 vjeçar të furnizimit me material shpenzues për hemodializë, ku nënshkrimi i kontratave është vënuar mbi 8 muaj, pasi Ministria e Shëndetësisë nuk ka filluar me kohë procesin e tenderimit. Kështu konstatua në tryezën e organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës. Nga raporti del se çmimet e kontraktuara në kontratën emergjente që kishin rrjedhur si rezultat i vonesave në procedurat e hapura ishin deri 209% më të larta. Ministri i Shëndetësisë Uran Ismaili tha se korrupsioni e ka dëmtuar shumë shëndetësinë dhe ka shpjeguar se eliminimi i sjelljeve korruptive është prioritet. Në 20 vjetorin e konferencës së Rambujesë ka kërkuar unifikim të spektrit politik për antarësimin e Kosovës në BE dhe në organizatat ndërkombëtare. Bashkimi i spektrit politik në atë kohë dhe besimi i palëkundur të Shtetet e Bashkuara të Amerikës e bëri të mundur arritjen e kësaj marrëveshjeje pas negociatave të vështira dhe raskapitëse. Sot, si 20 vjet më parë, duhet të bashkohemi të gjithë për ta jetësuar ëndrrën e radhës, antarësimin e Kosovës në BE, NATO dhe OKB, shkruan presidenti në Facebook. Marrëveshja Rambujesë finalizoi procesin e çlirimit të Kosovës, duke u shndruar në testament për shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Ka përfunduar Thaçi. Kosova para, gjatë dhe pas Rambujesë do jenë disa nga çështjet që do t'i trajtojmë me musafirin ton special në studio. Musafiri i sonëm është historiani, mos them analisti, gazetari, publicisti, shkrimtari, shumë vjeçar, me përvojë të hatashme dhe me një background të hatashëm politik, zoti Yusuf Bugjovi. Zoti Bugjovi na keni nderuar pa mas me pjesëmarrjen tuaj sonte në emisionin 55 minuta. Kjo bisedë besoj nuk është pa shkas. Dje dhe sot Kosova e shënoi një përvjetor të rëndësishëm në historinë e saj të re. Fjala është për përvjetorin e marrëveshjes së Rambujesë ose procesit
të Rambujesë. Ju aso kohë ishit analist, po edhe korespondent në Gaboni, e njëkohësisht nëse zgaboj ishit mjaft aktiv edhe në politikë. Si e shihni nga perspektiva e ditës së sotme procesin e Rambujesë të vitit 1999? Ju faleminderit për ftesën dhe gjithsesi kjo është një shkatës e mirë për një bisedë, edhe nga prizmi historianit, po edhe i publicistit, me që e thatë edhe jo kom qenë korespondent rilindjes atëherë, po jo vetëm korespondent, po kom marrë pjesë edhe në institucionet të ndryshme evropiane perëndimore të asaj kohë, për asa lejshin mundësi, dhe thotë dhe atëherë mundësit ka qenë bukur të mëdha krahasu me tash. Dhe pastaj një kallaballëk librash, kështu janë botuar të gjitha temat, ndoshta jeni një ndër të vetmit, jo vetëm në Kosovë, po mbase edhe në Ballkanë e Evropë, që në mënyrë shumë të thukët i keni dokumentuar këto procese të rëndësishme. Po, gjithsesi, mas përfundimit të karrierës si korespondent rilindjes në Bonn në vitin 2008, do thotë, ju kom qasë problematikës e shkrimit të historisë Kosovës, me që Kosova u shpallë shtet me 2008, formalisht, do thotë, sepse shtet Kosova objektivisht në mund të njohim, po thëmë se historian në vitin 2000-2001, kur u kriju në institucionat të tërshme, po konfirmimi është bërë me 2008. Dhe ishte domosdoshme që shteti Kosovës ta ketë dhe historinë e vetë. Historia shtetit Kosovës në një farë mënyrë obligante që të jetë një punë, të bëhet një punë intenzive, jo vetëm në të kaluarën, po dhe gjithas në atë proces i cili i parapriu shtetit Kosovës, veç sidomos se lëvizja e shtetëndërtimit të fundviteve të 80-ta dhe 90-ta dhe deri të Rambujeja që e thatë ju dhe intervenimi NATO-s. Ndoshta para se të ndalemi tek Rambujeja, është mirë ta bëjmë një rekapitulim të shbërjes së Jugosllavisë dhe rolit të subjekteve të atëhershme politike, po edhe të medias dhe të proceseve shoqërore që e shënuan periudhën e viteve të 90-ta. Sepse aso kohë ju ishit mjaft aktiv, ishit madje edhe njëri nga themeluesit e subjektit të para po të dytë, i cili e solli në një mënyrë pluralizmi në Kosovë. Fjala është për lidhjen demokratike të Kosovës. Po gjithsesi se procesi i shpërbrerjes Jugosllavisë do të thotë ka disa pamje. Ka pamjen geostrategjike, geopolitike, ka pamjen e mendshme të subjekteve që e kanë përbërë Jugosllavinë atëhershme, po dhe vesmas nga këndvështrimi jon i Kosovës dhe i shqiptarëve në përgjithësi, në cilën ata ishin pjesë sfundit pjesë e Federatës Jugoslave. Do thotë nga ky prizëm unë kam bërë përpjekje që edhe në Kosovën 5 vesmas ta përshkruaj këtë proces. Por megjithatë sonte me që është një shkasë dhe Rambujeja dhe ky proces i fundit, atë po nalim te kjo që e thatë ju, do thotë. Nga i këndvështrim ka qenë shumë interesant vetë akti i përbërjes së Jugosllavisë. Do thotë Kosova ka qenë, si thonë, ai shkaku kryesor, fokusimi kryesor i politikës Beogradit, do thotë asaj që ishte një projekt i Miloševićit dhe gjithë asaj strukture, cilët diku ka para se të vdes Tito në vitit 79 dolën me librin e kaltërt, në cilin e paralajmëron se Jugoslavia pas Titos nuk do të jetë më e tillë dhe atë mandej mas demonstratat vitit 81 faktikisht filloi procesi i shpërbrerjes së Jugosllavisë dhe që mos ndalem më shumë te ajo periudhë që dihet, por shkojmë te kjo që ju e thatë fillimi i angazhimit të Kosovës në atë proces, ajo ka të bëjë me rënimin e Kushtetutës së Kosovës me 23 mars vitit 1989, do thotë kur me tenke Serbia rënoi Kushtetutën dhe faktikisht shqiptarët e përjetuan atë si pushtim. Ishte pushtimi i tretë që historikisht mund të merret në 100 vjet të fundit që është bërë Kosovës, do thotë edhe raporteve serbo-shqiptare, të cilat shkuan nëpër një fazë të tillë pushtuese, siç ishte ajo vitit 1878-1912, edhe ky ishte i treti kështu në këtë mënyrë. Dhe për shqiptarët nuk mbeti tjetër atëherë pas që të organizoheshin, do thotë, me që klasa politike e shpenzuar aso kohë, nuk kishte më kurfar kredibiliteti as kurfar kapitali, i duhej që intelektualët dhe gjitha ajo inteligjencë ta merrshin përgjegjësinë. Ai ishte një proces si edhe vetë ju e dini, do të thotë 2-3 vjet të fundit se
konfrontimit të shkrimtarëve dhe intelektualëve shqiptarë me memorandumin e Akademisë Shkencave Serbe që doli diku ka fundit vitit 1986, do thotë domosdoshmërisht kjo elitë intelektuale kaloi në një fazë tjetër kur dhe paralajmëroi marrjen e përgjegjësisë. Konfrontimi ishte në nivelit tillë në gjitha ato pozicionet. Që nuk ishte fare lehtë. Jo, nuk ishte fare lehtë, kërkonte një mobilizim, por unë më kujtoj se në atë kohë ka ekzistuar një konsenzus mes intelektualëve shqiptarë në atë kohë, se që ndodh në periudha mjaft rralla kohore. Të paktën ju si historian këtë keni. Periudha të rralla, po megjithëse ka qenë modeli i rilindjes kombëtare në atë kohë. Për ne që kemi qenë të fshim brezin tonë në atë proces, edhe të intelektualëve dhe politik, rilindja kombëtare ka qenë një shembullës drejt për drejt në drejtim, sepse parafrasisht rrethanat e shpërberjes perandërisë osmane dhe të asaj të Jugosllavisë në disa pike kanë qenë të ujëse të njëjta, domethënë edhe në shpërbjerjen e perandërisë osmane vesma në ngjarjet e vitit 1908-1912, shqiptarët kanë kërkuar në një farë mënyrë të jenë të barabartë në perandërinë osmane. Kërkoheshin një vilajet në kuadër të perandërisë osmane që dije që çfarë do ta kishte fundin. Ndërsa në Jugosllavi qastin që u rënua autonomia, kërkoi po ashtu që ai subjektivitet të materializojnë rrethana të reja, do thotë kërkoi që të ishin të barabartë në Federatën apo Konfederatën Jugoslave. Dhe do thotë kjo klasë politike doli me atë koncept. Dhe ishte domosdoshme që të krijohet një parti politike, se pa parti politike nuk mund. Zoti Bugjovi, veç edhe pak të ndalemi tek kjo periudhë. Realisht në ish Jugosllavi proceset të ndodhen njëkohësisht. Ishte përpjekja për shlirimin e Kosovës, gjë që ishte normale në rrethanat në të cilat populli ekzistante aso kohe. Por paralelisht ndodhte edhe lindja e një sistemi të ri, politik dhe ekonomik. Me rastin e krijimit të ujdit, të lidhjes demokratike dhe më vonë edhe të disa subjekteve tjera politike, sado kishte pak. A ekzistonte vedia e krijimit edhe të pluralizmit, apo ishte vetëm çlirimi i Kosovës nga ai regjim në prioritet? Ta them këtu se ujdi nuk ka formu si subjekt politik, ka pas tendencë që të bëhet, po e ka dështu. Dhe ka dështu sepse ka qenë një lëvizje pan-jugoslave, ka qenë markuviç i tjerë, u eksperimentu jo rastësisht në Kosovë, po e dështoj. Po partia parlamentare pak më vonë? Ato kanë arë shumë më vonë. LDK-ja ka qenë barë se gjitha ti procesi. LDK-ja ka qenë bërthama dhe gjitha e që i që ato proceset. Të thotë LDK-ja morë për sipër atë. Jo, thotë problemi çlirimi edhe zgjimi kombëtar edhe parlamentarizmi. Unë mendoj se në atë kohë nuk është mendu shumë për çlirimin, është mendu për barazin në kuadrat një sistemit politik. Ani pëse është ditë se Jugoslavia do të bi, megjithatë adutët tona dhe adutët në rrethana të tilla kur dije se ra mori Berlinit, kur komunizmi ishte në gramën e fundit dhe dije se dhe Bashkimi Sovjetik do të binte, do të përfundonte, do të thotë lufta aftopt dhe detanti, atëherë metej një tranzicion, një pluralizëm. Ai është argumenti më i fortë i joni, se vetëm ashtu mund të shkojë, sepse dhe vetveti dhe ngjarjet nga gjatë të tutje, gjithë ato lëvizjet, demonstratat, edhe të nishit kanë pas për kërkesë Kosovë Republikë, barazin. Dhe na jemi nisë me konceptin e barazisë. Barazia ishte ajo që ti ta siguronte një mundësi të redefinimit pozitës tonë, dhe pluralizmi ishte një mundësi shumë e madhe, sepse Jugoslavia një vjet para se të shpërbehej e aprovoi me insistimin amerikan dhe europian ligjet për partitë politike. Dhe LDK-ja u themelu ndër partitë e para politike në Jugosllavi. Jo, deri në atë kohë se brenda 3-4 muajve LDK-ja arriti të jetë partia më e madhe në Jugosllavi me 700.000 antar, arriti që të vejnë binar paralel historik dy ngjarje shumë të rëndësishme, rënimin e Partisë Komuniste dhe të njëjtën kohë dhe procesin të shlirimit nga Serbia, të lirimit nga tutela e Serbisë, që ndodhi me deklaratën kushtetuese të 2 korrikut vitit 1990, që ishte një parakusht që të plotësohen kushtet për rrethanat e ardhshme të një infrastrukture
legjitime demokratike ku shqiptarët do ta kishin vendin e vet do barabartë në federatën apo konfederatën jugoslave. Ju dini ato 3 pikat që u aprovuan atëherë dhe pra gjitha do të them kështu. Pluralizmi ka qenë një mundësi shumë e madhe dhe vetëm në cilin na kemi llogaritë se mund të realizojmë kërkesat tona dhe ashtu është vepruar, do thotë edhe LDK nëse shikohet si more rolin në lëvizje nga 2 korriko, 7 shtatori, po edhe referendumi për pavarësi dhe deri qeveria përkohshme diku në fund vitit 1991 e ka udhëhequr këtë proces. Dhe kjo ka qenë një koncept unanim i shqiptarëve të Jugosllavisë që të krijojnë infrastrukturën për një zgjidhje demokratike të çështjes Kosovës dhe gjithë ato kanë shkuar në këtë drejtim. Dhe këtu deshta ta them sepse këtu vazhdimisht nganjëherë shpesh ngatrohet çlirimi me barazinë dhe edhe me pluralizmin. Na kemi luftuar për barazi në rrethanat e pluralizmit politik. Dhe kjo është se me luajë si subjekt politik në kuadër të partive tjera në Jugosllavi dhe ka qenë vetmja zgjidhje dhe vetmja mundësi dhe ju dini se edhe ju keni qenë pjesëmarrës në atë proces. Ky ka qenë si diskurs politik, por aso kohë unë si gazetar kam jetuar me terenin shumë. Dhe në për hapësirat, vendbanimet rurale, diskursi politik nuk përputhej shumë me ndjesinë dhe mënyrën se si qytetarët e rëndëmt e artikulanin kërkesën e tyre. Sidomos pas kohës ju kujtohet të helmimeve masive, nesër më duket ishte 29 vjetori i tyre. Njerëzit e kanë perceptuar si nevojë për çlirim. Unë mendoj se edhe si historian, natyrisht kompetenca flet. Ka qenë koncepti i LDK-s, cila ka udhëhequr ato të krijohet mundësia për Kosova të jetë barabartë në federatën e konfederatën jugoslave, se me të zgjidhshin probleme të tjera. Çlirimi ishte një proces tjetër. Çlirimi ndodhi në rrethanat 10 93, 94, kur veç humbën gjitha mundësitë një zgjidhje tjetër, kur Serbia filloi luftën dhe Jugosllavia faktikisht u shpërbe, se e dinë me konferencën e Hagës në gusht të vitit 1991, sipas Komisionit Badinterit u pranoi shpërblerja e Jugosllavisë. Do thotë ato 8 subjekte kishin drejt që 6 subjekte faktikisht i pranoi Komisioni Badinterit, 2 krahin aty. Por gjithsesi Jugoslavia më nuk ekzistonte. Do thotë se në ato rrethana atëherë për ne ishin 2 sfida të shumë të rëndësishme, se si do të gjinej vendi se Kosova ishte shpallur. Kishte shpallur me 2 korrekë me konstitutën e Kaçanikut pavarësinë. Në çfarë konstelacioni nuk njihej, por ishte shteti paralel, do thotë krijoi një situatë që ndodhi më vonë. Gjithë ato zhvillimet nga viti 1996, mas Daytonit të tutje 98, 99, ajo ishte një deponim civilizues, shtetëndërtues që u krijoi infrastruktura, cilën mandej edhe ndodhi edhe vetë. Po ju si historian, si e spjegoni faktin dhe rrethanat e asokoshme? U krijua një subjekt politik i cili de facto e mobilizoi gjithë popullatën. Ishte ndoshta në historinë e re të Kosovës subjekti i parë politik me orientim shumë të qartë pro-perëndimor. Megjithatë, filozofia e atij subjekti politik nuk rezultoi me finalen e dëshiruar. Unë mendoj se ka rezultuar pikërisht. Mendoni se aty është gjeneza? Unë mendoj se mund nëse më lejohet të them edhe me disa fjalë sepse unë kam shoh këtu edhe në librin tim, edhe kthesat e mëdha zakonisht nuk maten me momente të caktuara, por maten sikur maratona. Viti 1989, kur themelu lidhja demokratike e Kosovës, kur faktikisht u shpërbej Jugoslavia në vitin 1991, sipas Komisionit Badinterit, shënonte një maraton. Një maraton që dihet që do të ishte shumë e gjatë, do të ishte shumë e mundimshme dhe me shumë sfida. Një maraton ku shqiptarët dhe Kosova do duheshin të jepshin gjitha dëshmitë se janë për një përcaktim demokratik, se do të respektojnë drejtin e vetëvendosjes dhe infrastruktura që do të krijohet mas ramjes së Bashkimit Sovjetik e tjera do të jetë të favorshme që këtë ta pranojë. Dhe krijimi i qeverisë përkohshme dhe gjithë ato që u krijuan, do thotë, arsimi i pavarur në rritjen ato institucione ishin një deponim shumë i madh
që do të qojtë të kjo që ndodhi ma vonë. Unë mendoj se ka edhe ka pas edhe dëshprime, ka pas edhe zhgënjime tjera, por ato kanë qenë se ndoshta njerëz kanë menuar se po u bë greva përgjithshme atë diku në shtatorin e vitit 90 dhe mas 2-3 muajve do zgjidhen problemet. U mbyllën shkollat, u hapen shkollat paralele, të zgjidhet problemi për 6 muaj një vit, jo. Edhe ky problem filloi një shpërim i përgjithshëm, po edhe shteti paralel kishte shumë probleme. Kishte probleme sepse vetvetiu me shtetin paralel na e arritëm që Serbinë ta reduktojmë në një pushtues thjesht. Ai ishte Serbia në atë kohë vetëm me pranimin ushtarake policore, po ishte pushtues. Megjithatë ai përcaktonte frymëmarrjen e jetës edhe ekonomike dhe politike, represioni ishte. Dhe në këtë aspekt shumë kush mendonte sepse është një kohë që po humbet. Edhe kishte edhe deklarime, prononcime se hajde të fillojmë edhe një luftë të diçka tjetër. Unë mendoj se ata poteza kanë qenë shumë të matur mirë, nuk kanë qenë kryen veti, po kanë qenë, na e dini, po dim gjithë, kemi pas sponsor rusë shumë të fortë, SBA dhe vendet europiane, po SBA kanë qenë drejt për drejt të kyçur në procesin prej themelimit lidhjes demokratike të Kosovës e deri te dini të Rambujesë, të bombat, kanë qenë sponsorizues kryesor. Nëse dini, jo vetëm ai procesi i atij shtetit paralel me ato telashat, me atij problemet, u siguru pikërisht nga amerikanët dhe nga urdhni i Kështnella ose ja nxori presidenti Bush në rrethor të vitit 1992, kur ja vuni pikat e kuqe, vijat e kuqe të Serbisë, se nuk do të lejohet bartja konfliktit në Kosovë. Do të thotë në një farë mënyrë kur lufta veç u bartën në Korasi dhe filloi në Bosnjë me masakrat e tmerrshme, shteti paralel i Kosovës kishte një mbulesë të jashtëzakonisht fuqishme sepse nuk gëzonte Serbia të intervenonte këtu. Pse Kosova nuk ishte në gjendje që ta imponojë vetvetën përmes institucioneve dhe subjekteve politike që i kishte normal paralele aso kohë në të ullët në tryezën e Daytonit. Nuk ka pas mundësi ta bëjë Kosova. Ju dini se edhe Komisioni i Badinterit i ka sjell vendimin shpërblerjes Jugosllavisë, ju ka njoftë vetëm 6 republikave. 2 krajina nuk është njoftë. Kështu që Kosova është dashur të kalojë edhe atë pengesë shumë të madhe. Dhe nuk është që nuk ka qenë Kosova, por ju dini se brenga kryesore e evropianëve të cilët nuk kanë qenë gjithashtu përgatitur për shkatrimin, sfidën e shkatrimit të Jugosllavisë dhe aventurat e Miloševićit, nuk ka qenë aktive, nuk ka qenë përgatitur. Është dashur SBA-t tek në vitin 94 të futen pak ma shumë, po drejt 50-94 të përgatisin edhe 95-96 ullujin e kroatëve dhe të përgatisin Daytonin, sepse amerikanët ishin zonën me dy procese shumë mëdha në sferën globale. Ishte rënimi i Bashkimit Sovjetik që kërkonte një angazhim global të amerikanëve, po ishte edhe Iraku, intervenimi në Irak. Kështu që 2-3 vjet e para amerikanët gati kanë qenë jashtë ndërhyrjes. Vetëm nga viti 94, kur kanë filluar amerikanët të futen këtu, në farë mënyrë ordit se në Bosnë do të vi deri te thymja e fuqisë ushtarake të Miloševićit. Pa një ulluj në Bosnë, në Kroasi, nuk ka pas mundësi të ndodhë, dhe pa Daytoni nuk ka pas mundësi. Vetëm mas Daytonit, ju dini, ka ardhur Kosova në rand të ditës, në një forme tjetër. Pas Daytonit, jo, s'ka pas mundësi. Kanë qenë Kroacia, ka qenë Bosna, kanë qenë probleme shumë të mëdha, probleme globale, edhe mirë që në Kosova nuk ka ardhur në rand, sepse na atë do të ishim humbësit kryesor. Ju dini se dhe Shqipënia ka qenë në gjendje shumë të rëndë. Tranzicioni i Shqipënisë ka qenë një ndër tranzicionet më të rënda dhe më të vështira, edhe më shumë që ka dëmtuar Kosovës në fazat vendimtare, veç mas vitit 97, rënimi i shtetit shqiptar, edhe tjera, prandaj deshta them se ka qenë e pamundur që Kosova të futet në agjendën e atyne zhvillimeve si kërkohen vitin 92, se kishte edhe zana atërshme, hajde Kosova ta nis frontin e jugut nga Kroacia tjera.
Ajo ka qenë një punë... Qka LDK-ja aso kohë Aso kohë ka refuzu, jo vetëm LDK-ja, por mendoj se gjitha subjekte tjera, pas në një avanturiera ose në një kësi që ka qenë në njëri me kokë të nxehtë, gjithë e kanë ditë se do të ishte një avanturë shumë e madhe. Nuk ishte koha... Po në vitin 1997 filluan të dalin në sipërfaqe komunikatat e para, fillimisht virtuale të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. A ishte konflikt apo raport i ftoht, i krijuar në mënyrë artificiale mes lidhjes demokratike të Kosovës, institucioneve që ishin në egzil dhe UÇK-s atëherë? Unë mendoj se këto përgjigjja duhet jepet nëse nisemi prej pozicionit Daytonit. Daytonit dhe viti marrëveshjet e Daytonit e thej monopolin edhe ushtarak dhe politik të Serbisë. Do thotë Miloševići e pa aty se ishte humës. Dhe Bosnia, zgjidhja ishte tregon se ju dha një farë përgjigje Bosnës dhe Kroacisë. Atëherë mbeti kjo pjesa tjetër. Nëse ju kujtohet letra që Clintoni atëherë ja dërgoi Rrugovës nëpërmes ambasadorit Perina, i thotë se ne nuk do të përfshijmë Kosovën në Bosnë dhe mirë që nuk është përfshija, sepse shqiptarët kërkojshin atëherë dhe ja leshin e fajsoshin Rrugovën atëherë sepse ju na lat jashtë Daytonit. Po, por pyetja ka të bëj me raportet e asokashme LDK pikërisht deshta dalte. A ishte ky problem artificial apo kishte diçka reale? Tash po dalte ajo. Pikërisht në këtë konstelacion do thotë mas Daytonit u krijuan mundësit që çështja e Kosovës të shënojë një kthejës. Diplomacia, lufta diplomacisë duhet të zëvendësohej me diplomacinë e luftës. Dhe në atë drejtim unë mendoj se prapë SHBA kanë pas një rol tepër aktiv dhe drejt për drejt. SHBA ju duhej nga mas vitit 1996 të intensifikohej në një farë mënyrë dhe rezistenca aktive në Kosovë. Jo pse shteti paralel se ka pas. Qeveria Kosovës se ka pas prej fillimit Ministrinë e Mbrojtjes tjetër kretet, ju dini se në të treshën Ministria e Mbrojtjes ka pësu një fiasko u burgosën Gjeneral Hajzeri e 100 sa tjerë dhe një farë mënyrë u arrit, kujtoj se me intervenimin e Amerikanëve që të ketë një pauzë, mos të provokohet Serbia në atë situatë, përderisa të zgjidhet problemi i Bosnës së tjera. Dhe mas asaj, kujtoj se SHBA-t në mënyrë drejt për drejt kërkon që të intensifikohet rezistenca aktive. Por edhe këtu mund të themi, unë njalën bukur shumë të librat e mia, është një marrëveshje që ka qenë. SHBA-t kanë qenë të interesuar për një të ruhet edhe lëvizja paqësore që është institucionale e paqësore. Po që realisht ishte dukshme në momentin që të dy palët, UÇK-ja dhe LDK-ja ishin në tryezë në Rambuje bashkë. Në jetën kohë, Amerikanëve vijnë një duhi edhe dy krahët. Edhe krahët. Edhe kështu që duhet kërkohet aty. Tjetër, ju si e thata, ka pas probleme shumë mëdha. Ka pas probleme shumë mëdha pikërisht sepse kanë qenë dy stereotipet të fiksume bukur shumë deri në konfrontim të mbrëmshëm mes linjës institucionale pasore dhe rezistencës së armatosur. Do të thotë kanë qenë dy koncepte që unë merrem gjasisht librin tim 5, një koncept demokratik dhe një koncept ideologjik. Koncepti demokratik ka qenë me LDK, Rrugova, gjithë ajo që i kishte shtetin paralel që e krijoi. Edhe ndërsa ishte koncepti tjetër ideologjik me LPK në tjerë, me ilegalitetin që kërkojshin që kjo rezistencë të dinamizohet, sepse shumë prej tyre kanë qenë pjesë të lidhjes demokratike të Kosovës, kanë qenë militant të LDK-s edhe në pushtetin, por në momentin e saktuar ata në ishin të domosdoshme që të intensifikohet rezistenca e armatosur dhe kujtoj se edhe faktori ndërkombëtar ai që ishte interesuar veçanërisht amerikan për diçka të tillë, kishte një partner këto lëvizje dhe aty mund të merret. Aty atëherë normal se janë disa probleme që dolen mes edhe LDK-s dhe LPK-s, lëvizjes institucionale pasore dhe ku ishte problemi? Ishte thjesht një luftë për pushtet? Unë mendoj se ka çështjet konceptuale ideologjike. Ka qenë edhe çështjet për pushtet dhe çështjet edhe faktori jashtëm ka pasur një strategji. Edhe në 97 ndikun mas është majtë një mbledhje e mshefun e faktorëve ushtarak NATO-s se do të intervenohet në Kosovë mas asaj që ndodhi, por se si do të shkohet me ato. Franca
në figurë decisive ka kërku Franca, cila nuk ishte kyçur në ato si dihet, që të intervenohet, por mos jetë partner faktor i shtet ndërtuesi i Kosovës. Të jetë një faktor cilin ma letë të futen diku në fesatet nërshme, por që nuk do të jenë barcë sepse ndronte stereotipi i zgjidhjes qasë shqiptare në Ballkan. Po se do të lejohej që lufta të zhvillohej mbi bazat institucionale, siç ishte Farku e tjera, sado që kujtoj se këtë Rugova dhe këta ordinar ta kryjnë detyrën kushtetuese ta merr përsipër edhe këtë çështje përkundër këtyre parapaskena që në bë, por prapë të zhvillohej diçka e tillë, do të thotë që Kosova do ta kishte një tretman të qërimit atëherë. Faktori ndërkombëtar nuk ka qenë i gatshëm për diçka të tillë. Nuk ka qenë as NATO e gatshme, por gjithë kanë kërkuar spaku në një kompromis thjeshtë me Rusinë, po deri diku me Kinën. Kjo pa më pas edhe në Rambujë. Edhe Rambujë, tash mund të shkojmë edhe tek kjo. Kosova nuk përmendej fare, ku ideja ishte që të mbetet pjesë Serbisë dhe Malit të Zi. Se nëse mund të kalojmë tash te edhe te kjo Rambujë. A dëshironi të kalojmë apo të ndalemi? Kemi edhe intervistën me analistin gjerman Erik Rathfelder. Unë mendoj se mund ta ndëgjojmë intervistën. Ta ndëgjojmë pastaj komentojmë. Ju kam bërë 2-3 fjalë rreth aspektit të LDK dhe UÇK. Do thotë unë mendoj se janë këto probleme të jashtme dhe të mbrëmshme. Ju e thatë aty se ka pas luftë për pushtet, po ka pas. Është shumë e vërtetë se krahu i ilegalitetit, krahu i cili në një moment e ka një vetën si partner të Amerikanëve, pavarësisht në fillim UÇK u quajtë terroristë tjera, por në kanalet tjera UÇK është përkrahur prej Amerikanëve dhe prej Gjermanëve, aty nuk ka dilema. Ata kanë kërkuar se nëse unë jam partneri i luftës, unë do ta kem pushtetin politik. Edhe gjithë ato që kanë ndodhur, për cilat sigurisht mund bisedohet gjatë, janë probleme se kush do ta merr pushtetin e ardhshëm në Kosovë. Edhe qeveria përkohshme që u dha mandatin në Rambujë, ishte një problem dhe vazhdoi si konflikt mandej dhe të disa probleme që unë nalem me shumë të libri 6-7, cilat mund të trajtojmë edhe ma tutje. Por konflikti ka ekzistuar, lufta për pushtet ka ekzistuar, kanë qenë dy koncepte, koncepti demokratik dhe ideologjik. Ilegaliteti, LPK kanë qenë koncepti ideologjike, kanë kërku pushtet, me çdo kusht. Unë kisha kërkuar nga regjia nëse ka mundësi që ta transmetojmë intervistën e shkurtër me gazetarin Erik Rathfelder, i cili qysh nga viti 1983 ishte prezent në Ballkan dhe në Kosovë. Ta ndëgjojmë. Erik, mirë se vjen dhe faleminderit për kohën tuaj. Do të jeni më në sonte në emisionin 55 minuta. Show. I would start with the news basically. Do të filloja me një lajm në fakt. Dje Kosova ka shënuar 20 vjetorin e marrëveshjes së Rambujës, cila është rëndësia e kësaj marrëveshjeje dhe si ka ndikuar në procesin e saj për këtë Kosovës dhe Ballkanit, që nga viti 1998-99 e deri më tani. Since 1998 and 9 up to now. At first I would say the Rambujë agreement was not done. It failed. This is the first point. And why did it fail? Së pari do të thoja se marrëveshja e Rambujës nuk u arrit. Ajo dështoi. Kjo si pikë e parë. Dhe pse ka dështuar? Sepse lojtari kryesor nuk ishte aty. Zotri Miloševići nuk ishte ardhur. Ideja prapa perdeve e amerikanëve ishte të përsërisin diçka si marrëveshja e Daytonit dhe të detyrojnë njerëzit të diskutojnë së bashku. Por kjo nuk ndodhi. Kështu Miloševići refuzoi këtë, por gjithashtu edhe Pavle, kreu i kishës ortodokse serbe, kishte as ndikim sa thot jo. Dhe ai e tha këtë hapur edhe para shtypit në Paris në atë kohë. And he was so influential also to say no, and he said this openly in the press in Paris in this time. But that agreement has been signed by other. Por kjo marrëveshje u nënshkrua nga aktorët e tjerë ndërkombëtar dhe nga përfaqësuesit e Kosovës. Delegacioni i Kosovës, i cili përbëhej në atë kohë nga ish presidenti Rugova dhe përfaqësuesit e ish UÇK-s, si dhe nga shoqëria civile.
Yeah, this is, they signed. This was very important because this gave then the sign to the Po, ata e nënshkruan, kjo ishte shumë e rëndësishme, sepse pastaj kjo e dha sinjalin për NATO-n që sulmoi Serbinë. Serbia was stupid, I have to say. Also, if you look now at Rambujesë and what they would have gotten. Duhet them se Serbia u tregua e marr. Nëse e shohim tani Rambujesën, dahet se çfarë do të merrnin në Rambujë, Kosova do të ishte vërtet pjesë e Serbisë dhe do të kishte disa ndërkombëtar që do të luanin një rol, por në fakt nuk do të kishte pavarësi. Pra, lufta ishte nevojshme për ta bërë Kosovën të pavarur, më duhet të them. To make Kosovo independent, I have to say that was not the goal. Ky nuk ishte qëllimi në atë kohë. It was not the goal, but it was then yeah, but it Nuk ishte ky qëllimi, por ka një logjik në këtë dhe filloi lufta. Gjithashtu kishte një logjik në atë që pala serbe përzuri gjithë shqiptarët, u përpoqët përzimte të gjithë shqiptarët. Mendoj se kjo mund të parashihej. Disa nga akterët të NATO ishin të befasuar. Some actors of the NATO were surprised, I not, and so developed a very, very bad situation. Unë nuk isha. Kështu zhvillua një situatë shumë e keqe për qytetarët e Kosovës. Por unë edhe tani ende admiroj se si njerëzit ishin plotësisht të vetëdijshëm se kjo luftë do të përfundojë dhe se do të kthehen. That this war will have an end and we will go back, so they said, and all these events. You know, there is a saying. Ka një thënie shpresa vdes e fundit. Yeah, but the people were very aware about the situation and. Por njerëzit ishin shumë të vetëdijshëm për situatën dhe është strategji, por disi edhe fillimin një diçkaje të re. Por tani 20 vite pas e shohim të gjithë se jemi në një gjendje të pasigurt. Ende nuk ka shtet. Ka shtet, por nuk është i njohur nga gjithë, nga fqinjet dhe mbi të gjitha nga Serbia. Kështu që kjo po i bllokon aktivitetet. Kolegët e mi, gazetarët e huaj e vërejtën se shqiptarët duan të punojnë, të bëjnë diçka me njëherë, të rindërtojnë vendin dhe kjo vetëm brenda disa muajve në disa prej zonave. E kjo dha shpresë se Kosova do të zhvillohej. Që me këtë blokadë. So what's your impression? Did Kosovo? Pra cila është përshtypja juaj, a është zhvilluar Kosova? In some ways, really, it is such a different. Në disa mënyra po, në disa mënyra vërtet ka dallim. Nëse vozisni nga Mitrovica deri këtu ka një ndryshim të habitshëm. Where there were meadows and some small villages, now is almost a city. But this is also. Ka pasur livade dhe fshatra të vogla, kurse tani është thuajse një qytet. Por kjo gjithashtu është një fantazi, një fantom, nuk është realitet, sepse për të mbijetuar si shoqëri nevojitet prodhimtari, paqe për gjithë. For everybody who Isn't there a peace? A nuk ka paqe? We have on the Balkans in general, we have somehow. Në Ballkan, në përgjithësi, disi kemi janë pushim, por nuk është paqe vërtet. Paqe është kur mund të qani së bashku. Kjo është ajo që ma ka thënë njëherë një filozofe serbe pas luftës së Bosnjës, kur ajo ishte përpjekur për të bërë pajtim me muslimanët në një fshat ku më parë ishin vrarë shumë njerëz. Dhe paqja është atëherë kur mund të qani së bashku, por nuk ka shenja se mund të qahet së bashku tani. And the peace is if you can cry together. But there is no sign that one can cry together. No sign. Eric, we started with dialogue because Rambujesë was kind of dialogue. Erik, ne fillua me dialogun, sepse Rambujeja ishte një lloj dialogu ndërmjet Kosovës e Serbisë me aktorët ndërkombëtar si lehtësues apo ndërmjetësues, që atëherë dialogjet nuk kanë pushuar asnjëherë në këtë rajon. Kemi pasur dialogun e Vjenës, kemi pasur dialogun e Brukselit, tani po flasim për një dialog të ri për marrëveshjen përfundimtare. Çfarë janë pritjet e juaja nga ky dialog? Si do të mbyllet ky kapitull i tërë i marrëdhënieve Kosovë-Serbi? Of the Kosovo-Serbia relations will be closed.
You politicians, as far as I could see, they think that they have now the momentum on their side. Me sa ka mundur të shoh, politikanët tuaj mendojnë se e kanë momentin në anën e tyre, dhe se tani është rasti, këtë vit, që të ketë një përparim në negociata. Nëse kemi të bëjmë me dikë që është optimist, mund të themi po, por unë jam shumë pesimist sa i përket qasjes etnike dhe sa i përket shkëmbimit të territoreve. Pra ju jeni kundër shkëmbimit të territoreve. Pse? Mendoj se kjo sjell shumë problem pasaj. Çfarë do të mendojnë shqiptarët në Maqedoni ose shqiptarët në Maltëzi? Apo çfarë do të ndodhë në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku tashmë disa ambicjet serbe radikal janë të qarta se atje nuk ka Republika Srpska më, por ka Serbi perëndimore. Dhe ka një potencial. Republika Srpska anymore, this is Western Serbia. And you have within a potential Kosovo political scene, there are divergences. Opinions are diverse. President of the Kosovo, he is... Edhe në skenën politike të Kosovës ka divergjenca, mendimet janë të ndryshme. Presidenti i Kosovës e promovon korrigjimin e kufirit të cilin ju po e kundërshtoni. Pra në të njëjtën kohë Kosova e ka një delegacion shtetëror, një organ të ri që insiston se dialogu do të vazhdojë brenda kufive ekzistues. Pra, a besoni se shtetet e Ballkanit mund të mbesin multietnike? A është kjo e mundur? A është e arritshme? But there is no other chance except you kill each other or whatever. If you want to have Nuk ka mundësi tjetër, përveç nëse vrisni njëri tjetrin. Nëse doni të keni ambient paqësor, atëherë duhet të respektoni vendin dhe atë që ka ndodhur në të kaluarën, historinë. Kështu është puna. Dhe të qarit së bashku nënkupton që njerëzit duhet të pranojnë krimet që janë bërë nga njerëzit e tyre. Cry together means that one has to admit what crimes was done by their own people. If Serbia or also Kosovars are able to admit which crimes they had. Nëse Serbia, por gjithashtu edhe kosovarët, janë gatshëm të pranojnë cilat krime i kanë kryer, mund të bisedohet me të vërtetë. Por tani kjo është shumë larg negociatave. Këto negociata janë pak a shumë negociata teknike, politike, por nuk janë të thella, dhe nëse ky proces nuk është i thellë, atëherë do të dështoj. And if this process is not deep, it will fail. But are there chances, let's say Germany, to take... Por a ka mundësi të themi që Gjermania të merr një rol më të madh, që SBA të marrë një rol më të madh në mënyrë që ky lloj i dialogut dhe i negociatave të këtë çështje më të thellë? Yeah, sure. If the international powers now are ready to really to help, let's say help, that they know. Po, sigurisht. Nëse fuqinë ndërkombëtare tani janë vërtet gatshme të ndihmojnë që negociatat shkojnë mirë, të përparojnë, nëse nuk i bllokojnë dhe nëse bëjnë propozime që janë të dobishme për të dy palët, atëherë mund të dalë diçka. For both sides. It could come something out. But if you question the principles of... Por nëse vjen pikpyetje parimet e bashkëjetesës paqësore, thjesht nuk brengosën për njerëzit që dërgohen nga njëra anë në tjetrën e kështu me radhë, atëherë diçka nuk është në rregull. E kjo nuk mund të ndodhë. This cannot be. Eric, our time has gone. Erik, koha jon prej 10 minutash përfundoi. Faleminderit shumë që ishit me ne në këtë mbrëmje. E ndëgjuam intervistën me, nëse zgaboj, mikun e juaj se ju njiheni bukur gjatë qysh prej viteve të 80-ta. Ishte pra ky Erik Rathfelder, analist për Die Tageszeitung. I ndëgjuat edhe pikpamjet e ti. Jeni të afërt me këto pikpamje apo i kundërshtani? Në librat e juaja ju keni trajtu shumë nga fenomenet për cilat folje, Eriko. Unë mendoj se me shumë shka që tha zoti Rathfelder pajtohem sepse nuk ka se si ndryshe njeriu në një rezon të shnosh të gjykojë ndryshe. Po shfrytëzoj rastin të them vetëm 2-3 fjalë dhe mandej po ndërlidhem me këtë.
Unë fillimisht kom thonë, jam deklaru fillimisht kundër iniciativës e presidentit Thaqe, kom qujtë antikushtetuese, antidiplomatike dhe naive në kuptimin politik. Do thotë dhe kjo është një absurd që e përcjell në një shtet cilin ka intervenu perëndimi dhe Rambujesë gjithat, dhe presidenti i cili është ai i cili do duhet ta mbrojë kushtetutën dhe ne dhe dy kushtetutës këtë e obligon deli pari dhe që të në pazar shtetin. Do thotë të hapë çështje të cilat janë të një natyre të çrregulluse për shqiptarët dhe për jo vetëm për shqiptarët, por për Ballkanin. Por ju, zoti Bugjovi, nuk ishit vetëm kritik vetëm ndaj presidentit Thaqe dhe ides për korrigjim të kufirit. Ju ishit mjaft kritik edhe në formatin dhe mënyrën se si është realizuar edhe dialogu teknik. Unë kom qenë vazhdimisht kritik ndaj saj dhe po më vjen keq se kom pas drejt në drejtim, sepse dhe në fillim kur kanë fillu këto bisedime me Beogradin, diku kanë fillu nga viti 2010, nuk ka pas seriozitet. Edhe ajo që ka qenë handikepi kryesor i gjithë kësaj, që po shihet se ka sjellte dhe pasojë do sjell, është sepse serbët e Kosovës janë lënë jashtë procesit. Është ndru diskursi i problematikës, në vend se dialogu me Serbinë, po edhe me Bashkimin Evropian dhe me faktorë tjerë të jetë në dialog të jenë problemet e serbëve të Kosovës dhe të shikohet që të zbatohet marrëveshja atisarit me cilin pashtu unë nuk jam pajtu, por megjithatë ka qenë një kompromis i domosdoshëm rreth decentralizimit. Është dashur me njëherë të hyhet të zbatimit të asaj bashkësie se komunave, por jo me kompetenca ekzekutive si ndodhi më vonë. Dhe çka ndodhi atutje? Në Vjenë, do të thotë nga viti 2013, Thaqe atë ishte njëri kryesori i diplomacisë, boni 2-3 marrëveshje bashkë me Isa Mustafën tjerë. Në Bruxelles, po mendoni kemi fjalën për marrëveshjet? Po, në marrëveshjet e vitit 2016. Ishtin antikushtetuese ato dhe i hapin mundësinë këtyre të lashëve që po na dalin sot gjatë ditën. Unë mendoj se edhe atëherë edhe tash është një gabim shumë i madh që Serbia po faktorizohet. Me hapjen e bisedimeve drejt për drejta me Beogradin, Serbia politikisht është futur në Kosovë. Dhe problemi kryesor ka qenë aty sepse serbët e Kosovës janë menjanuar dhe prej pushtetit politik në Kosovë. Por zoti Bugjovi, a ka pas mundësi që ata të përfshihen në dialog? Se ju e dini që rezistenca ka qenë shumë. Unë mendoj se ka pas mundësi. Qasja ka qenë e gabueshme se subjektet politike të Kosovës kanë shikuar vazhdimisht se Beogradi të jetë partner politik. Dhe për problemet e serbëve të Kosovës flitet nëpërmes Beogradit janë që serbët e Kosovës të jenë ata me të cilët do të futen në dialog. Dhe këtu është edhe problemi si është heq prej pushtetit parlamentar povrataku me sa di une, dhe Thaqe me shokët e vetë e ka bo partner listën srpska. Lista srpska dirigohet për Beogradit. Lista srpska është objektivisht një parti e Beogradit. Dhe lista srpska, gjitha ta deputet, gjitha informacionet tregojnë se janë pjesa kryesore e një krimi të organizuar në veri. Dhe aty domosdoshmërisht ekziston edhe një dyshim i drejtë se një pjesë e struktura kriminale që janë pranishme në politikën e Kosovës kanë qenë të interesuar që të kenë strukturat kriminale politike dhe në veri, në mënyrë që të kenë hapësinë për kontrabandë dhe gjëra të tjera që po ndodhin. Unë mendoj se gjithë handikepi është këtu. Dhe ky parlament i Kosovës, a është vonë që diçka të korrigjohet nga aspekti? Nuk është vonë, mendoj se mas pari duhet në alën lojnat në Parlament Kosovës. Në duhet të kemi lojnat që po i bojnë me jo delegacione, jo komisione tjera. Parlamenti Kosovës, opozita dhe pozita duhet më ledhen të nisin një dialog me format 3, të anulohen gjitha vendimet jo kushtetuese deri tanishme. Po, është diçka e tillë e mundshme, sepse fjala është edhe për marrëveshje ndërkombëtare. Nuk ka kurfar marrëveshje ndërkombëtare, të cilat janë obligative, sa ato duhet ratifikohen në Kuvendin e Kosovës. Me sa di unë, asnjë drejtash 2013-shit nuk e ratifikuar ato, nuk e ratifikuar se nuk është bërë ajo zajednis as kur gjë. Do thotë në këtë drejtim Kuvendi i Kosovës dhe partitë politike nëse kanë vullnet ta kundërshtojnë
presidentin, së më kujtoj se edhe pse poshtë për pjetë ata shumë prej parlamentarëve pajtohen me presidentin, dhe se kjo avanturë që po bën presidenti nuk është kryen veti, sa do që po këtu në një farë mënyrë rolet e ndame, mund të themi edhe midis parlamentarë, për kujtoj se për faktorin ndërkombëtar Kosova duhet t'ja bëjë me dije, po jemi për dialog me Serbinë. Dialogu do të jetë parimet e njohjes së drejt për drejt të dy shtetet të pavarura. Nuk ka kur farë mundësie që të hapët pazar për shtetin e Kosovës. Shteti i Kosovës është i pavarur. Shtetin e Kosovës e ka vërtetuar Gjenedeja. Kushdo që hap diskutime të tilla bjen në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Prokurori i Kosovës Po çfarë e ngjaset që Serbia ta njeh Kosovën kur ne po e shohim konstelacionin e raportit nuk do të jetë preokupimi i Kosovës njohja domosdoshme me Serbisë. Serbia nuk do ta njohë. Vetëm ajo njohje i hap rrugë Kosovës. Nuk i hap, nuk është e vërtetë. Unë mendoj se këtë diskurs gabueshëm ka sill vetë presidenti për nevojat veta dhe me klikën e vet. Kjo kurse si. Por ekziston edhe opinioni i kundërt që edhe po tani do të jetë problem që të kalohet. Gjithsesi dihet ajo sepse varet edhe prej Kinës edhe prej tërë konstellacion të tjera. Por mendoj se Gjenedeja ka caktuar se Kosova është shteti i pavarur, është i drejtë shpallja e pavarësisë. Kërkush nuk ka guxuar as nuk guxon në dalë jashtë këtij formulimit, veçmas presidenti dhe as parlamentarët, as kërkush tjetër nuk guxon ty në pazare si shkani. Unë kujtoj se tash është koha që të rikthehemi edhe vetë aleatëve t'ju thuhet se na do ta kthejmë Kosova nuk e ka preokupim domosdoshëm njohën prej Serbisë. Me Serbinë do t'i normalizojmë marrëdhëniet, raportet, por jo ta bëjmë dertin e tyre se apo njihet Serbia mirë, se nëse nuk njihet Serbia mirë, ne nuk njihet mirë, Ballkani nuk njihet, ai diskurs duhet largohet. Shqiptarëve duhet të interesojë shteti i Kosovës, stabilizimi i shtetit të Kosovës. Po ashtu edhe Shqipënisë duhet të interesojë shtetit të Kosovës dhe jo të hyjnë pazaret më shefta me Zoti Bugjovi, a jeni për bashkim kombëtar apo jo? Unë mendoj se bashkimi kombëtar këtë duhet trajtohen pak më ndryshe. Bashkimi kombëtar me konferencën e Londës vitit 1913 ka përfunduar si ideologji e shekullit të kaluar. Krijimi i dy shteteve, konsideroni si diçka të kaluar është. Krijimi i dy shteteve të imponon diçka krejt tjetër. Një ridefinim të neoshqiptarizmit, unë mendoj se na mund bisedojmë për një union shteteve shqiptare në Ballkan. Pas integrimit ndoshta në BE apo bashkëpunim me Evropën, gjithnjë me aleat perëndimor, por jo kështu që po flitet sot me patetik folklorike dhe zakonisht ke edhe parlamentarë në Kosovë që vazhdimisht e kanë gojën plot bashkim kombëtar, ndërsa se pranojnë shtetin e Kosovës, edhe kjo i kamuflon problemet reale. Në këtë drejtim më kujtoj se edhe Kosova dhe Shqipënia, klasa politike duhet ndërgjegjësohen, nuk mund të ketë bashkim kombëtar të shekullit të kaluar, a ideologji po them ka përfunduar, mund të bisedohet për union shteteve të pavarura dhe të barabarta. Ajo duhet bëhet rrethana demokratike dhe në kuadër të një bashkëpunimi evropian dhe perëndimor dhe asesi ndryshen. Çdo gjë tjetër do të jetë avanturë. Na kemi për detyrë të forcojmë dy shtete, ta ndërtojmë demokracinë, ta hekim një klasë politike kryesisht kriminale, cila shtetin e ka kthyer në plaçk, dhe problemet e Kosovës nuk janë problemet se si a do të pajtohemi me Serbinë ajo. Problemet e Kosovës janë si do ta ndërtojmë shtetin tonë, si do ta heqim korrupsionin, si do të ndalojmë fluksin e madh të rive tonë që nga mos perspektiva po dalim, si do të ndalohet kjo klasë politike që mos ta shkatërrojë shtetin që po shkatërron. Dhe si të krijohet përshtypja se çlirimi që ndodhi në vitin 1990 nuk duhet të trajtohet si robni e re, sepse na mund të konsiderojmë lirisht sot për rrethanave shumë të ri, mendoj se janë qiru prej Serbisë në sajt perëndimit dhe të luftës që u bë këtu, për rënë një robni tjetër tek klasës kriminale politike. Zoti Bugjovi, ne jemi absolutisht në minutin e fundit, ishte kënaqësi t'ju kemi në studio, me një pojo, sa jeni optimist që Kosova brenda një periudhe shumë të shkurt kohore mundet të konsolidohet dhe të shndrohet vërtet në një shtet. Shiko, këto gjanat nuk mund bëhen me abrakadabra. Shtëpia ndërtohet shumë kadale, kallet shumë shpejt. Të na gati që është kallë në sajt e kësaj klase politike, por duhet ndërtohet. Unë megjithatë jam optimist për ka natyra, por ky optimizëm duhet ta ketë relevancën një angazhimit gjithë mbarshëm shoqëror, politik dhe intelektual, veçmas intelektual, dhe mos lihet fati i jon në dorë të kriminalëve dhe gjithë profiterëve, cilët thash, çlirimin e kanë kthyer në një robni tjetër.
Zoti Bugjove, shumë faleminderit për pjesëmarrjen e juaj në këtë debat e ju shikues të nderuar, ishte pra ky analisti, publicisti, shkrimtari, historiani Jusuf Bugjove. Në emër të ekipit të emisionit 55 minuta, ju dëshiroj një natë të mirë, kudo që jeni.